le të flasim pak për reagimin, për shpalljen tënde non grata në Turqi, po ndërkohë edhe për këtë shqetësim, për mirëditën që nuk është në hartën e Google Map, me sa po lexoja. Na thuaj pak si ka ndodhur kjo ngjarje, që nga reagimi yt i parë në rrjetet sociale. Faktikisht, ndaj mirëditës ka disa vite që po përdorim në shumë forma, kundërsaj, dhe arsyet akoma nuk i di. Por rasti i flamurit të turp të vendosur në mirëdit me datën 27 vjetor të 2017-ës në mbrëmje vonë, ka irrituar jo vetëm mua, por mbarë popullin e mirëditës, sepse ne jemi një ndër vendet në Shqipëri që për 500 vjet nuk kemi paranuar sundimin otoman. Qartë. Dhe është një marrëse e vitit 1491, ku krerët e mirëditës në atë kohë kanë pa bërë një pakt me sultanin që territori i mirëditës mos të pregej asi territor, asi krahin dhe asi kulturë e saj. Në vërtet. Me datë 27 djetor të vitit 2017, nga firma turke është vendosur betonizuar flamuri turk me përmasa tepër të mëdha, bidi. Me datë 28, mishemi më kanë njoftuar, duke më dërguar dhe disa fotografit flamuri turk. Me 29, kam kontaktuar me mishemi nga Leja Zhala që i mirë dita, për një organizim për shkullin e saj para datës 31 djetor që do t'ishtë edhe data e fundit e vitit të 2017. Qartë. Pse, Leon? Tani, çështja është që ti e ke parë si provokim, pra ju e keni parë si provokim vendosjen e flamurit turk aty? Absolutisht, ishte një provokim i pastër, një provokim i pastër i bërë nga firma turke. Sepse, e përmenda dhe më parë, 500 vjetë mirëdita ka qenë autonome. Mirëdita nuk ka pranuar asë një sunduës. Dhe si është mundë në 2017-ën të vinë dhe të vendosin simbolet turke, simbolet e pushtuesve tanë. Me gjitha të mirëdita është një urë, jo vetëm për... Dakord, Leon, po, mirëdita është një urë edhe për njerës të cilët kanë qëndë arsimuar, kanë shkruar. Ju keni bërë një, keni ngritur një pyetje të tilë ndaj hecit që është ndërtuar atje? Përse dhe pse ju e keni parë si provokim? Apo është organizuar protesta dhe letë shkojmë letë heqim flamurin turk? Jo. Aty ka patur me atë firmë, ka patur probleme që në fillim. Që në fillim, sepse mirëditorët nuk kanë qënë të dakordsuar që të ngrihet heci aty. Okej. Dakord. Këto probleme kanë lindur me kohë, me firmën turke. Por qeveria shqiptare ka përdorë dhe dhunë ndaj protestuesve, sepse ajo pronë është tokë e derës kapitanore të John Martejve. Okej, pra është marrë në mënyrë të padrejtë prona, po thoni, toka në këtë sensë. Absolutisht, asë nuk janë shpërblyer pronarët, po ashtu, dhe më thëmë, janë më në fund u bëhë dhe provokimi me i turpshëm duke vendosur flamurin turp. Dakord, Leon. Ju e dinë shumë mirë dhe gjithë shqiptare dinë shumë mirë që në teritorin e mirëditës, absolutisht nuk valvitet asë një loj flamuri i huaj, përveç ati shqiptarë. Shiko, thjesht për... të bëjmë një këshu kontrapedal të vogël, vendosja flamurit nuk beso që nënkupton nga ana e kompanisë që po bën një pushtim, sepse flamurin për shumë të gjitha shteteve vendoset në gjdo ambasat, nuk po nga bëjnë pushtim, ajo quët teritori tyre, kanë marë ambasadën e tyre. A të zonjë nderuar nuk është ambasad? E kuptoj, por firma... Se për të ishte ambasad dhe të vendosin, për dhe shanse nuk do tjetë të më të në mjërë ditë. Jo, do kuptoj pëse konsideroni pushtim, pëse konsideroni provokim dhe pushtim. Problemet, jam shumë dakord, problemet që ka shkaktuar qeveria, fakti që nëse to ka shumar në mënyrë të padrejt dhe nuk është kompensuar, është komplet shkelja, në më dhënë, ligjore. Këtu jemi mëse dakord, po pse konsiderohet si pushtim vendosja flamurit? Ka dhe kompanit të tira që e kanë vendosur flamurin? Jo, asë një loj kompanije nuk mund të gjeni në mirëdit që mund tjetë vendosur flamurin i kompanive të tyro. Në Shqipëri, nuk e ti për në mirëdit. Dhe unë e konsideroj pushtim, se që thashtë dhe më parë, se për 500 vjetë, mirëdita ka qenë autonome dhe ata pas 500 vjetëve dhe më turpshme në 2017, në fund të vitit 2017, pa lejen e bashkisë, pa lejen për katse, shkon e vendos flamurin turp.